Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu Ahlen wa sahlen wa marhaben Mirë se erdhët në ditën e tet të kursit të mësimit të shkronjave të Kur'anit Apo të shkronjave të gjuhës arabe në të cilat ka zbritur Kur'anim Sot, inshallah, do t'i marëm dy shkronja të reja Eee dhe nuk do të marrim më shumë se këto shkronja, sepse po na bëhen disa prej shkronjave të cilat janë të cilat nuk janë në gjuhën shqipe dhe është mirë që ti ushtrojmë dhe ti e, përsërisim e, në shtëpi, po dhe të bëjmë ushtrime me këto me këto shkronja e, nga vetja jon, të bëjmë ushtrime me këto shkronja me dikant prej të cilëve dinë me lezu Kur'anin. Nëse keni dikon prej tyre, nëse jo, atëherë me u bë pjesë edhe një herë për përsërisë e, e grupit ton apo e serverit ton në Discord, ku ne kemi hap dhomat për dëgjimin e lezimit Kur'anit dhe po presim antarësimin tuaj për me e, i hap ato dhoma edhe me fillu me u jo dëgju lezimin e shkronjave të Kur'anit. Pa u mburkona inshallah do të fillojmë me këto shkronja dhe sot do të mundohemi që ta përmbyllim mësimin pak më shpejt sepse i kemi dy shkronja dhe nuk do të nuk do të marrim më shumë më shumë kohë sot atër do t'i marim dy shkronja të reja, të cilat janë shkronja e, ta edhe shkronja dha, shkronja ta edhe shkronja dha, të duja këto shkronja janë prej shkronjave të cilat nuk gjende në gjuhën Shqipe, Prandaj e, do t'i kushtem edhe pak më shumë rëndësi, ashtu si që kemi kushtu rëndësi shkronjës sad edhe shkronjës edhe shkronjes Shkronja parë është shkronja ta, shkronja ta e rënd, e cila shënohet kështu sikur e fillojmë pjesën e parë të shkronjes sikur koka e shkronjes sad edhe e shkronjes dad veç pak se si mos po dëgjojmë tepër sikur shkron sikur shkon e, e sikur koka e shkronjes sad edhe shkronjes dad pra duke filluar nga pjesa e vijës duke formuar kët kët formë të shkronjes në kët formë ndërprejmë këtu shkronja sad edhe dad çka bën vazhdon kjo pjesë edhe plotson trupin kështu apo na ndërprejmë çet pjesë ndërprejmë formën e shkonjes e, të cilën po e marrim tash edhe ja vendosim një vit të drejtë në këtë formë ose nuk po e boj krejt drejtun e po e boj pak më me dorë të lirë shkronja ta pra vërsisht në këtë formë pra jo shkronja t me dy pika as shkronja t rumbullakët mirë po një shkronjë tjetër e, e cila i përngjason shkonjës të mirë po, e, quhet quhet ta ja të shohim edhe njëherë si e ka shënu autor edhe kësa shkronja autori e ka bo për mi dhonë një, shkronit një shkronjë të njashme në gjunë shqipe ka vendos shkronjën të edhe ka vendos një pik nën si kur shkronjën sa dhe datë që kemi marë për me dalu për shkronjës të tjetër e kemi vendos një pik nën pra kjo është shkronja ta kjo është shkronja ta në gjashëm shqiptimi sa si kur shkronja ba si kur shkronja ba kjo është shkronja ta shkronja d edhe t janë të ngjashme në vendalin e tyre apo jo edhe shkronja d edhe ta janë të ngjashme vetëm ja jep chatingullin e d edhe ja jep shkronja s ta chatingullin e t pra kret shpjegimin që e kemi bëu për shkronjën d është i njëjti shpjegim edhe për shkronjën uh, ta shkronja ta <clears throat> edhe njëherë pasi lezohet ta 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 nëse nuk priton Shpjegimi që e kemi bon shkonjës dad, po thuaj se është i njëti, mirë po ja jep qatë prekjen edhe qaftingu në në shkronjës të. Ta, jo, ba, po, ta, ta, pak më imprejt se sa shkronja da, shkronja da, shkon pak më gjonë gjuha, da, nërsa kjo, ta, ta, edhe pak më ngushtë edhe më imprejt se shkronja e, da. pra kjo është shkronja ta. E shumë se si shkruhe shkronja ta në pozitat e ndryshme në fjalë, Pra, edhe njëherë kemi shkronjën ta, e zvoglim pak brushen shkronja ta që në këtë form apo jo ja, po e bëj edhe pak më më mirë që ashtu shkronja ta i përngjason shkronjën s t në gjuhën shqipe e dalloj me një pikë, nëse dëshirojmë të shkruash fjala e kemi përmend kur të mësojmë me lexojmë arabisht hiç nuk kemi nevojë me më u mërzit më më për formën e shkrimit të saj në gjuhën shqipe mirë po e dim për çfarë shkronje bëhet fjala edhe emri i saj është ta un, ta un. apo ta edhe këtu ja vendosim disa shenja të vogla për me dallu që zanorja fetha në këtë rast që është e lexohet e trash e rond sepse është për shkronja vetë të ronda pra jo te mirë po ta ta edhe, dishmja, edhe ju, e çuditshmja edhe ajo e mirë nëse më e thon kur po e vrim me këto shkronjat e ronda që po i mësojmë të cilat pra nuk janë në gjuhën shqipe Ato po lexohen edhe në formë të rond. Pra kemi se, se, sa, e kemi dë, da, e kemi te, ta, ta, edhe shkronjën që ta marim. Ma vonë, po dhe disa shkronjën të njashme. Dhe më thonë, këto shkronjën që janë të njashme me, me një tingull të të caktum, mirë po e, dalon forma e lezimit të tyne, e, shushyre mirë anë që lezohen me të me të randë, për me i letu edhe pak në zjerën e asaj, asaj shkronjën. Pra, jo me thonë ta, po ta, ta. Mirë, kjo është shkronja ta, edhe në fillim të fjalës shkruhet në këtë formë. Pra, mundi më shkruhet në të Spari të forma të ndryshme. Sipas nëse kë kthehemi tek forma tek e kimsimi i kaluam, këtu nëse dëshiron më i bëm bon, pak disa isharete me tregu, pra tham, shkronja ta shënohet në dy në dy pjesë ose në tri pjesë. Pjesa e parë, pjesa e dytë e shkronjës, edhe vija që vjen për prej pjesës, prej pjesës tretë. Në çdo tri forma, me çdo tri lëvizje, shkronja ta shënohet në gjuhën arabe është mirë. Pastaj e, forma e shënimit të saj është pranë këtë form. Kemë në formë. Kemë mundsinë disa forma me shkruaj. Un e, do t'ju tregoj formën më të lehtë inshallah që mos më pas vështirësi, edhe e shkruajmë në këtë formë, sekond. E shkruajmë në këtë formë. Bismillah. Afërrisht të fjalis, afërrisht të fletorës. edhe bishti për shkronjën tjetër, edhe kthehemi kësaj vetëm ja vëm, vetëm ja vëm vijen. Ai do të pak po mundon pak më shkënim ja vendos vijen çështot. Domethën, edhe një po e vendos, po e shënojmë mes çështot. Veç e bëjmë këtë formë, vazhdon bishti për një herë tjetër, edhe na e vendosim vijen prej sipër. Është e qartë që edhe një herë po e shënojmë çtu. Kjo formë vazhdon bishti hiç pa nevojë pa pa e komplikuar më shumë, edhe veçanërisht ja vendosim, vetja vendosim një vijë tjetër e, vertikale. Ë pra çështën shkruhet në fillim të fjalës. Në mes të fjalës vjen bishti për shkronjën tjetër. Shkronja ta e formon veten. Ja e bishtin shkronjës tjetër, edhe na e vendosim vjen vertikale. Në fund e ve, vjen bishti për shkronjën tjetër, shkronja ta e formon veten, edhe ja vendosim bishtin. Alhamdulillah. Edhe nëse e shkruajmë pas një anë tjetrës ta hajde ta ta mm. ta veçëm veç e vendosim kët vijën vertikale edhe kemi ta ja vendosim edhe harikët ta ti tu ta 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 ti ti tu tu shkem tek ushtrimit me shkronjën ta, bismillah, e vendosim elifin me fetha e shkronjën ta me sukun. Edhe le dzohet e ta. ta, edhe dhe gjohet, ting shkronja e a, tek kësukuni. Dhe gjohet shkronja e nëse dhe me, me e ilustru, e dhe gjohet shkronja e, e ta, e ta, mirë, pasaj kemi elifin, kemi elifin me e, kesra, i, e kemi shkronjën ta me sukun, i ta, i ta. Edhe këtu dëgjohet elifi pra nësisilin e shkronjën ta me sukun, dëgjohet elifi, edhe shemblë i fundit, u, edhe shkronjën ta me sukun, u ta, u ta, u ta. Besoj është e qartë apo i dikuj ju do diku i për juve që po keni probleme lezu shkronjën ta apo jo nëse po keni problem nuk po ju duket që po tingëllon e njëjtë ë bëni komentin në video ndoshta mundi më ju dhoni orientim që shme lezu pastaj kemi shkronjën ta me tenvinin n pra ndonjëherë edhe shkronjën ta mundi më ja vendos çet pikën çet pjesën ë sikur të shkroni asad që e kemi pas këtë pjesën e ngritur pastaj e kemi bën. Mundim ja vendos në dhe ngritër, një herë të pjesën e ngritur kur e lidhim me një shkronjë tjetër. Në rregull, po bën dhe mos më ja vendos fare, bën dhe mos më ja vendos fare. Është e qartë. Të dyja format janë të lejuar, inshallah. Ëh, pra vendosim shkronjën ta, elifi, e vendosim vinë në drejt, e vendosim ten vinin n, edhe lexojmë tan. Pra kemi shkronjën ta edhe kemi elifin që është i lidhur me shkronjën ta. Tan. E kemi pasaj shkonjën ta, me ten vinin in edhe i ledzojmë tin, tin. Dhe një po e i malarë pak që ta. Shkon jenë ta me ten vinin in, tin. Edhe shkon jenë ta me ten vinin un, tun, tan, tin, edhe tun, tan, tin, tun. Edhe marim shembu i të shkon jesë ta, ta, ta shkronja z edhe shkronja gjim ta zi gju ta zi me pik ta zi gju ta zi gju ta zi gju ta zi gju në regull E është pak sa ti bëjmë pak më të përshtatshme se. Mirë, tazi i ju. Po e vreni Jimi nuk është i ngjitur me shkronjën me shkronjën Z. Nuk është i ngjitur sepse shkronja Z nuk je bisht në këtë formë. Nuk je bisht. Në rregull. Tazi ju. Shkem tek shembulli tjetër. Shkronja ha pasaj shkronja Ta, Edhe pas të shkronja bë. Ba... Ha. Ta. Bu. Ha. Ta. Bu. Ha ta bu. Po du, për me dëgjush, kemi thonë, dalimi për me dalu, sepse shkronja ta, da, edhe dha që kemi më mësu, e ka një vendalit të në me e njëna tjetërën. Shkronja Ta dha edhe e, dha. Të e kanë vendalin vendal shumë të njashë me njona tjetërën. Pra ndaj dalimin që që bëjmë njona tjetrës, ashtë, për njona tjetërës, është për shemë tanë për i dhasë për me dalu, jo në më thonë ato e kanë dalimit e veta, sigurisht në tingull automatikisht po, po vrejt dalimin, mirë po, për shemë të sukuni, shkoni atë ta, i dëgjohet ënja, kur është me sukun, atë ta, nërsa të kështë shkoni atë kemi thonë, atë, edhe nuk nuk them ad nuk them ad -dhe. edhe çka kjo sukun, me sukun mundi me dallu ma kollaj shkronjen sepse me bome me pas po të kish më thonë edhe ad -dhe. ad nosta dallimi kish më bëu shumë pak i vërtetur pra ad edhe ad -dhe. ad dhan nuk e dëgjojm ting e, zanurën e mrapa ds edhe lexojm edhe këtë shembull hatabu hatabu bu ha edhe shembulli tjetër Prit për e më mirë pak Shkronja B, S edhe shkronja TA B, S, TA B, S, TA B, S, TA B, S, TA Në regull, shemë i tjerë

Nato barun Nato barun Po e vrejni që shpo e e dëgjoj që shpo e shqiptoj tingullin e pak më, më shumë të ekshoni atë ta Nato barun Nato barun Ku që shënë këto informata Më thonë këto janë Po e vrejni kërku nuk po për e përmendi me thonë Edhe së kunin bishkoni në ta Ledzohet me e, ting, dëgjohet tingulli e Nuk po e përmendi më kërkun Sepse nuk është pjesë mësimit të shkronjave Mirë po janë disa detaj që nësi kap një prej qëtash kemi thonë që është do të ju ndihmon. Kush ka mundësi me, me me për, me përmbledhë që informat i bën mirë. Një shembull tjetër. E Lezojm shato Edhe që të mundim edhe pak me ndërhy Edhe pak mundim me ndërhy Shëto Bë ten Shëto Bë ten Shëto Bë ten Shëto Në regu U Sekundë shkronja zaj me të nvin me të gjdit edhe e, kesra edhe shkronja ta me Oke, di, kë, janë të nvinin in më këti qëtu pak jenë përzi qëtu shkronja e para është u e dyta është shkronja zaj me të gjdit edhe me kesra u zi edhe shkronja ta me të nvinin in u أوزيطن ريجول أغنية لازم شامو البريفيل يميت كريت طازي جو شامو لي بار طازي جو شامو لي إيدوت حاطا بو حاطا بو شامو لي بس ترات بس باساطا شامبولي اي كوتر نط بارون نط بارون نط بارون شامبولي اي باست شط با تن شط با تن شط با هذا شامبولي اي فوندت اوزي tin uzzi tin pra jo u zi tin mir po uzzi tin men ja prej us tek shkonja zaj me te jdit uzzi tin uzzi tin në rregull edhe me këto përfundojnë shembujt e shkronjes ta përfundojnë shembujt e shkronjes ta shkronja e radhës nëse keni ndoni farë vështirësi do të them sëmpoj më pojë së pojë poj, duke të qartë të Liri shkrujni në koment Atër, kjo ishte pra shkronja ta E cila i përngjason E cila i përngjason shkronjes ta Shkronjes ta Qoft shkronjes ta të hapur Qoft shkronjes ta të rumbullakët I përngjason Mirë po tingulli sa është se shkronja ta e hapur edhe rumbullakët është një ti tingull Mirë po vetëm një form Një, një, një form tjetër e shkrimit të shkronjes ta në fund të fjales Quat të rumbullakët Edhe kemi thonë ka formën e saj vetëm edhe formën e saj ë në fund të fjalës kur lidhet përpara. Nëse nuk lidhet me një shkronjë para saj, do të më thonë ajo nuk jep lidhje apo bisht, atë shënohet sikur më çën në fillim të fjalës. Nuk ka shkronja t në fillim edhe në mes, nuk ka të trumbllokët. Vetëm t-ja e hapur është do të thonë shënohet në fillim dhe në mes. Edhe gjithashtu në diçka tjetër për shkronjën t që e kemi përmend, është që shkronja t e rumbullakët është e vetmja e cila e pranon të n pa elif, pa elif i cili është shoqëruar si tenvini n në pjesën ko dërmuese të përdorimit të i n ndërsa në raste mund të marrë një shkronjë tjetër që do ta marrë më vonë krejt pra është vetëm ia cila e pranon tenvini i n pa elif në momentin që shkronja t shënohet me ten, me elif atëherë jo është e hapur nuk është e rrumbullakët nuk është e rrumbullakët E kjo tjetra, pra është shkronja ta Nuk është shkronja të, por është shkronja ta E ka tingullin në ngjashëm, por është më e rëndë se shkronja se shkronja t. Shkronja e është shkronja dha, është shkronja dha, e cila është e ngjashme me shkronjën ta, e ngjashme me shkronjën ba. Mirë, po kjo është shkronja dha, është shkronja dha. Pozita e saj është plotësisht e njëjtë me shkronjën dha, plotësisht e njëjtë përveç se maja e gjuhës tash nuk qëndron ë uh, nuk qëndron në çat vend ku del shkronja dha, që është me e shty pak dhëmbët si për, ba, me e shty pak dhëmbët, jo shumë, ndërsa kjo, për me i përngjasu shkonjës dhe, ledzohet në duke vendos majën e gjuhës pak për para. Dha, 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 një troma për para me vendos majën e gjuhës. Që shkruhë shkonja dha, shkonja ta të cilës ja vendosim një pik. Shkonja ta të cilës ja vendosim një pik edhe bëhet shkonja dha, bëhet shkonja dha. Pra e kemi shkonjenë dhe ja vendosim një pikë nën për me dallu për shkronjes për me dallu për shkronjes dal nëse do të dëshirojmë në gjuhën shqipe. Po pra kjo është shkronja dha. Kjo është shkronja dha. Po e bëjmë një po i marrim ushtrimet e shkronjes dha, pastaj e bëjmë edhe një përsëritje. Pra e pa të më shkronjën ta, tash e kemi shkronjën dha. Edhe në fund kret kemi bënë një përsëritje, prandaj mosu mërzisni. Shkronja dha apo është emri i saj plot është dha un kur ndalemi dha në këtë formë e ka pikën sipër edhe shënohet dha në rregull veç ja vendosim pikat shkronjes ta nga një pik në çet pjesë trupit pra ndërmjet pjesës ndërmjet çesaj pjesës të shkronjes që në këtë pikë ja vendosim ë uh, uh pikën, në këtë pjesë të trupit e saj vendosim pikën. Edhe tek shembuj të tjerë, edhe tek shembuj të tjerë, edhe tek shembuj të tjerë. Edhe lexojmë dha dha dha. Mundo me mbajt të koncentruam në ë në këtë pjesë të gojës, pra në këtë pjesë që po del tingulli prej saj. Edhe mos me e me shku shkonja anash. Mos thuj dha dha. Mirpo dha. Mjërpo, dha, dha dha, gjuhën mbaje ndërmjet dhëmve. Dha, dha, tash. Shkonja dha për mu formu, e kemi prejk me gjuhë krejt dhëmbët. i kemi prejk me gjuhë krejt dhëmbët. Ndërsa shkonja dha për mu formu, du mi me elon pak hapsi ndërmjet dhëmve, ndërmjet dhëmve anash, edhe jo me i mbush krejt. Pra, jo e, me, me bon kështu për shemë. Dha, dha, tu dash me elon gjuhën e mbështetën për dhëmbë, mirë po pak japim distancë v v e mbajm aty afër duke e dhënë çat distancën sepse shkonja v Pasaj nuk nuk po dëgjohet tingulli dh pak sa duhet pra edhe një realizojm v v v edhe i marrim shembuj me me zanore të tjera v v v v v v v ose ngjitur së bashku v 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 është pak e me me lezu. Sidomos me dhu, unë po e po e vrej më të vështirë me lezu me dhu, edhe duke u rujt mos me i fry fashë, mos me thon dhu. Dhu, se nëse thon kështu po më e lehtë po më duket me dal mirë, por nuk është forma më e mirë me lezu shkonin. Prandaj mundoj me i majt fashët këto uh, bush klas që tham, sa më të pafrymë, ha. Dhu. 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 dha, dhi, dhu. Kur imsojm shkronjat duket se janë të edhe duket se po mundohemi me e thon shkronën. Mirë po qëllimi është veç e po mundohemi me e thon në formën më të mirë me u dëgju sa më mirë. A kur leximi i Kuranit bëhet i rrjedhshëm, pastaj nuk e ndjen që të vështirësi që po i mësojmë shkronja tash. Edhe unë vet duke i thon çështot po e ndij vështirësi me e lexu shkronjën. Ndërsa kur lexon Kuran pastaj të bëhet të bëhet e, shumë e lehtë leximi shkronjave, edhe nuk as nitrom mundim nuk vjen as për fytyn as për kurrë gjatë leximit të Kuranit. Mirë po në fillim duhet me lëshuni lexues të njëjtë Kur'anit Uh, mundësi maksimalisht lizur që i kanë qenë mat matë një orë në kohën e, e moqme që i kanë lizur kuronin nga dal edhe i kanë shqiptu se si në shkronin mirë se sa me i dëgju lizusit që i lizuin në namaz për shemë dhjull mës i dëgjoni në lizusit në namaz gjatë kohës që i në të imësu gjatë kohës që i në të imësu që i në të imësu uh, e, e shkronjave mirë po dëgjoni ata ata lizusit moqme që i kanë lizur kuronin nga dal, apo kan thon, mujewed, mir, Quranin, të tëjvith, që i kanë thonë Mujawwad, me lezu mirë Kur'anin me tejvid, që është Abdul Basit, uh, El Khusari, uh, El Minshawi e të ngjashëm. Këta dëgjojnë sepse këta lexojnë Kur'anin shumë uh, shumë më mirë për se sa kur lexohet namaz. Kur lexohet namaz, bëhen ndoshta ndonjëherë bëhen disa ndonjë herë di her, lexohet shpejt, nuk dëgjohet shumë mirë uh, shkronjat që po lexohen. Prandaj uh, veproni kështu. Kjo është pra shkronja dha, shkronja dha. Edhe marim shembujt edhe ushtrimet me shkronjën dha. Së pari vëshim pjesën e parë. Edhe pas ta i hekim edhe këtë shembul, që pa i heki krejt shkronjën. Edhe shkruim, shkronjën dha me sukun, edhe e lifin me fetha, përsëri shkronjën dha, që pa e vendosim sukunin qëtu, pa i dëmtu shkronjën edhe në këtë pjesë, edhe në këtë pjesë, edhe në këtë pjesë. Edhe shembuj të lexojmë. Av. Av. Pra, edhe në këtë rast nuk themi av. Av. Mirë po themi av. Av. Shembull tjetër i, edhe shkruani dha me sukun, ill, Il. Edhe e elifi me u, edhe shkruani dha me sukun, ul që kjo pak më e fështira me kalu prej us në dhe edhe me kalu prej dhes në u pra me bon dhu pak më e fështira që kjo edhe gjithashtu kur përbëj me sukun u dhu po shkon për duhet me ndryshu shumë formën e, go e gojes për me dalë shkonja dhe që shduhet pra ull u dhu a është e qartë edhe njerë kemi thonë i përsërisim këtu edhe për shkonjen ta edhe për shkonjen dha e, në disa vend mësohet mësojnë që nuk është e sakt si pas e, qëndrimit tonë me thonë. Mësojnë se kur vjen një, një shkronjë e butë, për para një shkronjë të fortë me sukunë, shkronja butë vjen me fetha, për para një shkronjë të fortë me sukun, që shkronjë sh shkronjë shkronjë, shkronja sa, da, ta, dha që kemi mësu Thojnë, kur vjen një shkronjë e but me sukun Atër fetha, ha se shkronjë e bot e fort Që nuk është e sak Që është tajnë ata për shemë, nëse kishim shkronjen B edhe dha me sukun Apo një shkronjë tjetër mërë T Shkronja T edhe dha me sukun Tëdh Tëdh Ata që është tajnë me lezu Tëdh Ta Tëdh Jo Nuk ndryshon tingulli i fetha Së shkronjë së but për shak të shkronjë së fort me sukun Nuk ka një të t'il Me ato që kemi studiuna, që kemi mësuna Që në kanë thonë lezuës, që në kanë thonë uh hafëza që i kanë kushtu kod gjatë e studime kuranit, pra nuk ka një regull që i thotë shkronja e but i bëhet fetha e fortë. Mirë po, ka mundësi me tinglu për shkak shkronja ronë që po vjenë pasaj. Mirë po, na qëllimish nuk guzhe me bo. Për shemull, i di na në, i di në, nuk është i di në, na. i di nësë nësë siratal, i di nësë siratal, E që kjo, ih di nuk bëhet ihdin di nas sirata nas, që, na. Kjo është gabim. Pra nda, ih-di-na, edhe që kem tekstadim njerë, ih di sirata A ka mundësi me tinglu, si kur përthemi ih di sirata ka mundësi me tinglu, po na qëllimish nuk guzhe me ndryshu fethen. Na nuk guzhe me ndryshu fethen. Edhe një lezem, lezem këta shembul. All, pra jo all, jo a, all, po e, all, all, al. në regullë. Idh edhe udh. Shembulli me tenvinin n, dhan, dhan. Shembulli me tenvinin, pra, e shkronje nun, a i kemi marrë shkronje nun? Po, e kemi marrë shkronje nun, apo jo, e kemi marrë shkronje nun. Tek, tek tenvini, që shme e kuptu tenvinin ma thjesht, kuptojni si kur një shkronje nun, sepse tenvin, kemi thonë, do thotë me e bo diçka me nun me bo diçka me nun. Kuptojeni sikur tek shkronja te vija e, e dytë, dy fishimi të nvinit, e kemi një nun të vogël, me sukun. Sikur me pas që të nunin e vogël me sukun. Pra e ki, dha, edhe nunin me sukun, dhan. të do të thot me e bo hareken, zanoren, me e, nun, me ashtu shkronjën nun, të me bo me nun, pra ndaj kuptojnë në qëtë formë, për mësë me, mës me haru kurë, inshallah. Kjo nuk shkruat kështu, mirë po, dikun dhe kamena, dhe ka mena, dhe ka mena hynë pra ndaj, kuptojeni, kuptojeni që shtut, mos e shenoni që por kuptojeni që shtut, që i për i marë shemull, pas e i largoj. Pra, Tek tenvinin në fakt e kemi një nun të vogël të fshehur aty, të dy vishimi tenvinit edhe themi, dhanë, dhanë, me tenvinin in, themi, dhanë, dhanë, maksimalisht me mbajt shkronin dha të rënd mos kalonin tek këtë dheja e but, edhe, dhu, me të nëvinin un, dhun, dhun, pra, ma e një mend, një nun i vogël me sukun, fshihet të këtë dy fishimi i të nëvinave. Pra, realiteti të nëvinit është një nun i vogël i fshihur të këtë ajo pjesë. Una po hekim këtë këtë pjesë. Në regullë. Pra, dhun, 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 i marmë dhe shembojt me shkonjën dha. Shembojt i parë, edhe njerë kemi mundësi me e bo sikur pjesa e shkronjës sad edhe dad në këtë form edhe kemi mundësi me elon krejt drejt në regull unë jam i mësum me bo e thonë drejt në shpesh sikur shkronja sad jam i mësum me gjithë se më pengon gjatë shkrimit nëse e bojmë me qatë form me shkronjës sad më pengon edhe është mirë me edhe kjo nëse nuk e bon e dalon edhe pak ma shumë për i sad prandaj, ndaj se jo mësme mësme e bon më thonë krejt drejt edhe bojmë ظا خي رو ظا خي رو ظا خي رو شكون يعني تياتر Ba Li Shu Ba, ba Mir Shemul tjetër Ba Ti Lu Ba Ti Lu Ba, -ti -lu. ba -ti -lu. Me lezu shumë shpejt E kemi vështirë me kalu për e në tjetër Si dhe mos në fillim Pra ndaj Më nga dal B T D B T D Në regu Shembul tjetër shkronja dha me fetha, dha, shkronja sin me sukun, dhas, edhe shkronja dhal me të nvinin un, dhas, dhun, dhun, qëta është nga trova dhun, është pak, sa te zvogdoj pak qëto, një sekund, edhe kemi, dhas, dhun vreni shronja par dha shronja dyt dhal dha edhe dhal e lexojm dha dhas dhun dhas, dhun dha e but dhas dhun në rregull çembull tjetër جا ذي حن ج ذي حن جا ضي حن جا حن جا حن هذا شان تيتر ذ صي Dhun Dhe Si Dhun Dhe Si Dhun Këto du dh të me i ledzu nga dal Si do mos në fillim Sepse më i me i ledzu Gabim Dhe Si Dhun Dhe si Dhun Dhe -si dh Në regull Bismillah i ledzim shemullit për të parit Shemullit par -khi Adenyre, Dha khiru Edhe njerë خي رو ضاخي رو شامل تيتر با ضي شو با ضي شو با ضي شو شامل تيتر با طي ضو با طي ضو با طي ضو شامل تيتر ضاس ذن ضاس ذن ضاس ذن edhe njerë, më falë. Vas dhun, gabime le dzova, jere dhe para, të e bodhe këto të fort. Më thonë ndodhe kjo, pra ne mos, mosu, mosu mërzit një dhe ju nëse më ndodhe mu. Vas dhun, dhe ja është e but, e, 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 but, po e treta, ndërsa e shkonja para është dha. Dhas dhun, shembuli i pest, gja dhi han, gja dhi han, shembuli i e fundit, dha si dhun dha si dhun dha si dhun dha si dhun qëllimi i vendosur sa shkruan që janë të ngjashëm me një tjetrën që është dh me dhan e, dhali me dhan prandaj ngadalti lexoni në mënyrë që me ditë me e bë me vendos gojën tek njëra pas e tek tjetra pra dha si dhun dha si dhun në mënyrë që me ditë t'ju me kalu prej njëonas tjetrë. A dhe kjo është, kjo është ushtrimi i fundit për këtë pjesë. Na e bëm disa, i bëm disa krahasime, më falni. Disa krahasime për më të tregu, cilat shkronja detash që kemi marrë që janë të ngjashme me një anë tjetrën. Ë e, e para që kemi marrë është ë shkronja sad, japoj shkrim të popost, shkronja sad. E dyta shkronja dhad e tretra shkronja ta edhe katërta ta edhe katërta shkronja dha i kemi marrë pa këtu katër shkronja cilat janë shkronja që i përngjasojnë këtu shkronja sin shkronja dha shkronja dal ta shkronja ta edhe dha shkronja dal a është të a kemi marrë shkronja tjera të ronda Më sa kujtoj unë, jo, ha? po e ke marrë shkronjën ha. Shkronjën ha, e cila nuk nuk ka nevojë më u përmendë si këtu shembull, sepse do ta mësojmë më vonë ose këtu mundi më thonë për shembull me bot dallimin, shkronja ha me shkronjën h. Edhe këto e kemi marrë si shembull pra ha edhe h. H është e fortë, edhe është një h tjetër këtu që kemi marrë këtu më ma, ma vonë. Pra çto katër shkronja të fortë, edhe h që kemi marrë më ma herët, të cilën s'po përmendim tash. Pra këtu janë të ngjashme me njëra me një anë tjetrën. Sin sad dal dad ta ta dal dha edhe njerë për e njer shkujm vesh për ilustrim sad sad pas e kjo dad pas e kjo ta edhe kjo dha dha është të qartë shemulli tjetë në sipër që e kemi sin sin kjo shumë e thjeshtë, si kur shonja së e kemi shonja në dal shumë e thjeshtë, si kur shonja d e kemi shonja në të si kur shonja të edhe kemi shonja në dhal si kur shonja dhe është të qartë edhe njëherë dallimin çto një shkronjat për më i pa po, me një vend çto shkronjat që për ngjashëm me njëra tjetrën i shikoni mirë i vështroni mirë bëni një screenshot me pa po dallimin për njëra tjetrës edhe me pa po emrin pra edhe një lexojm sin sa sad çem më mor shkumsin sad sa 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 dal da dad da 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 shkronja ta ta shkronja ta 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 shumë e thjeshtë edhe shkronja uh, dhal dha shkronja dha dha me uh, me, ten, me, me fethha, shkronia, po të me i lezoa do të them me fetha Se secilin prej këtyre shkronjave për më pa të fortën prej të butës është e qartë çdo shkronja janë të ngjashëm me njëra tjetrën, prandaj kushtojnë një kujdes dhe rëndësi. Kto janë të rënda, këto janë të rënda. Kto janë, janë të buta, edhe i themi të buta, mund të shmi thon lirisht. Të buta ku më shkruaj diku, që është u po shkruaj të buta. Kto janë të buta dhe këto janë të rënda. Të rënda. Ose çfarë të rënda. këto janë të buta, këto janë të rënda. Edhe kjo është përfundimi i mësimit për sot. Nëse keni ndonjë pyetje, i pres pyetjet e juaja. Allahu ju shpërbleft për ë dëgjimin edhe prezantimin. Zoti ju ruaj pra, ju përshëndes të gjithëve. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.